Në vitet që pasuan, kryeministri i ri vazhdoi përpjekjet e Delvinës për ngritjen e sistemit arsimor dhe luftimin e analfabetizmit. Njohu problemin agrar si problemin kryesor të kohës dhe ndaloi dobimin e fshatarëve nga tokat. Çarmatosja e popullsisë uli numrin e vrasjeve dhe futi ligjin edhe aty ku s'kishte depërtuar perandoria osmane. Në vend, u vendos një farë stabiliteti dhe zuri të kristalizohej uniteti. Por metodat e tij të qeverisjes, moskryerja e reformës agrare, zija e eurisë, administrata e korruptuar dhe mungesa e fondeve, e rriti pakënaqësi në vend. Më 23 gusht 1923, kryeministri qellohet 3 herë, por pa rrezik jete. Pas dorëheqjes së tij, zemërimi në rritje detyron të tërhiqet qeverinë e Shefqet Vërlacit dhe rrezon qeverinë e Ilyas Vrionit. Revolucioni i vitit 1924 sjell në fuqi Fan Nolin, i cili shpall një program qeveritar ambicioz që përfshinte çarmatosjen e përgjithshme dhe papërjashtim të popullsisë, forcimin e autoritetit të ligjit, çrrënjosjen e feudalizmit, emancipimin e popullit dhe vendosjen në mënyrë përfundimtare të demokracisë, reformën rrënjësore në të gjitha degët e administratës, ekuilibrimin e buxhetit përmes futjes së sistemit të kursimit, përmirësimin e kushteve të jetës së bujqve dhe sigurimin e pavarësisë së tyre ekonomike, lehtësimin e futjes së kapitalit të huaj në vend dhe organizimin e një departamenti arsimor mbi baza moderne dhe praktike. Por Nolit i mungonte si mbështetja e brendshme, ashtu edhe përkrahja financiare. Lidhja e kombeve ja refuzoi mbështetjen financiare, ndërkohë që shumica e vendeve anëtare s'pranoi ta njihte qeverinë e tij. Situatën e rëndon dhe ngritja e gjykatës politike që dënoi me vdekje Zogun, Vërlacin dhe Vrionin, si edhe marrëdhëniet me sovjetikët në fundin e vitit 1924. Ndërsa Fan Noli luftonte për ekzistencë, Zogu kishte marrë mbështetjen e Beogradit. Në 24 dhjetor 1924, ai hyn në Tiranë me 8.000 pasardhës, shpall gjendjen e jashtëzakonshme dhe Tiranën krye qytet. Më 21 janar 1925, Shqipëria shpallet Republikë Presidenciale dhe më 31 janar, Zogu zgjidhet president. Në kërkim të mbështetjes financiare dhe stabilitetit politik, Zogu ktheu syt nga fuqitë e huaja. Pasi refuzoi Beogradit ndikimin në punët e brendshme, duke ia shlyer mbështetjen e dhënë me territoret e diskutueshme të 1913 rreth Shën Naumit, vendosi të hynte në marrëdhënie me shtete më të mëdha, të ndodhura gjeografikisht larg. Me që Greqia dhe Jugosllavia për shkak të profilit të ngjashëm të ekonomisë së tyre nuk premtonin marrëdhënie tregtare efikase dhe interesimi i SBA-s dhe Britanisë për Shqipërinë kishte vetëm karakter humanitar, Italia, ndërkohë partnere e dytë tregtare e vendit, u pasi zgjidhje ekonomike më logjike. Shqipëria e kohës vuante edhe nga mungesa e rendit në malsinë e veriut. Zogu vendosi t'i kundërvër kusarisë dhe gjakmarrjes një xhandarmëri të efektshme. Edhe kodi i ri civil që parashikonte ligjërimin e martesës civile dhe divorcit, synonte t'i priste rrugën vrasjeve në përgjithësi dhe vrasjes së grave për tradhti bashkëshortore në veçanti. Rëndësi e veçantë ju kushtua edhe arsimit kombëtar me synimin për të krijuar një shtresë drejtuesish të ndershëm dhe eficient. Por rrethanat në të cilat veproi, arritjet e Zogut ishin të dukshme. Po të tilla ishin edhe dështimet. Në krye të tyre janë emërimet e paqëlluara në postet e larta qeveritare, si edhe afrimi me italianët, i diktuar nga trazirat e shumta brenda dhe jashtë vendit. Me gjithë forcimin e pozicionit të tij, Zogu nuk u shpëtoi dot tentativave për vrasje, puçeve dhe kryengritjeve. Situata e rënduar politike dhe nevoja ekonomike çuan në paktin e parë të Tiranës të nënshkruar me italianët në vitin 1926. Por kjo, jo që nuk e forcoi pozitën politike të Zogut, por e rrezikoi si pasojë e carimit të Beogradit, të kryesuar nga një qeveri anti-italiane. Në verën e vitit 1927, keqësimi i marrëdhënieve Itali-Jugosllavi reflektohet në krizën e marrëdhënieve Beograd-Tiranë, duke çuar në prerjen e marrëdhënieve diplomatike. Situata çon në nënshkrimin e paktit të dytë të Tiranës më 1927.
me të cilin italianët marrin kontroll më të madh në fushën ushtarake dhe zogu siguri më të madhe ndaj armiqve të vet, përmes rritjes së ndihmës financiare dhe krijimit të monarkisë.